Shiko, ka të bërë shumë nëse ky projekt është projekt i cili mirëfilli po realizohet dhe po materializohet si projekt politik. Nëse është vetëm kështu, padyshim që nuk do ketë ardhmë. Por nëse ne shikojmë gjithsesi integrimin rajonal, integrimin në gjithë Ballkanin Perëndimor si një lloj paradhome për integrimin evropian, absolutisht nuk kemi asnjë hapësirë për të krijuar, si thosh, armiqësi me vendet e rajonit, përfshirë Serbinë, përkundrazi çfarë do të bëjmë është siç thash më parë, për të parë rolin ton ekonomisë shqiptare për ta fuqizuar atë pikërisht në sektor ku ne mësojmë që kemi potencial. Bujqësia është një nga sektorët që duhet të shfuqizuar përpara se të jemi pjesë e një zinxhiri qoftë rajonal. Po. Këtu fatkeqësisht ne kemi bërë pikërisht atë që kemi të kundërtën. Në vitin 2000 padyshim që kemi qenë, si thua, më katolikë se papa sepse pothuajse një kohë rekord i shembëm të gjitha në mënyrë fungrative, të gjitha tarifat, të gjitha taksat doganore dhe ishim të parë që për produktet e qumshtit, produktet e bulmetit, pra, në farë mënyrë u besoi që kemi nevojë që timi protektiv në fonza për ato sektorë që ne shikojmë që ka potencial, sikurse një botë të zhvilluar, një botë të globalizuar diku, nuk mund të kemi bariera pafundësisht. Por ajo që është rëndësishme është pariteti, barazia e para, e dyta konkurrueshmëria, si do të bëjmë që ekonomia shqiptare të konkurrueshme fillimisht me rajonin, përtej tregut evropian i cili është shumë i egër, shumë i fuqishëm, dhe së katërti është elementi kapaciteteve njerëzore, sepse nga një anë ne integrohemi rendisht, por nga ana tjetër kemi më pak burime njerëzore që rinë në Shqipëri. Dhe kjo është një lloj nonsensi. Domethënë, nëse ne kërkojmë të integrohemi me tregun evropian, padyshim që ti mund të ishi hapur ndaj lëvizjeve qoftë profesionistëve, por nga ana tjetër do të duhet krijojmë, themi, ekonomi evropiane në Shqipëri. Dhe këtë nuk po shikoj, unë nuk po shikoj që kemi qartësi se çfarë burime njerëzore na duan. Po marrim sektorin turizmi që tashmë po marrim në mënyrë konkrete. Kemi pafundësisht potencial turizmi. Shumë më tepër se Malizi, por çfarë ndodh është kur vjen puna te investimet, kur vjen puna tek kontributi i turizmit në ekonomi, Malizi pothuajse ka gati 35-40%, ka më pak se 1/3 në vjesë përjetare Shqipërisë. Besoj që kemi ushqimin shumë të mirë se Malizi, po edhe klimën e kemi shumë të mirë se Malizi, por ndërkohë ka trefishin e kapaciteteve të dhomave. Kështu që shiko sa i pabarabarti në zhvillim, qoftë me vendet e rajonit. Mos marrë pasaj indikatorët tjerë, pagat mesatare, mos marrë borgjin e tjerë tjerë, që jemi prapë një nivel më të lartë në rajon, pra thënë ndryshe ne pothuajse kemi performuar dhe gjithë të indikatorë më keq se sa rajoni. Dhe në këtë mënyrë, çdo integrim i mundshëm, praktikisht është një lloj dobësie e cila ti e demonstron në raport me tjerët, por ndërkohë bësh akoma më i dobët duke qenë i hapur ndaj një rajoni që në farë mënyrë po avancon. Nga një anë ke maqedonianë veriut për të gjithë problemeve etnike që mund të ketë pasur, edhe trashëguara, ka një qartësi për sa i përket paketës investimeve tuaja, ka qenë një model suksesi. Serbia po e po, ka qenë pragmatike sepse ka thirrur edhe investime nga Amerika, edhe nga Rusia, edhe nga Kina, edhe nga Turqia, pra ne jemi shumë pak për të bërë atë që duhet të bëjmë.